Çfarë është kjo diktaturë? Pa urdhër. Më tregoni urdhrin. Jo, jo, mos i zbrit fare. Më tregoni urdhrin. Si ndaloni një deputet në kuvend? Urdhrin, ku e keni urdhrin? Ku e dini që është e përjashtuar, më? Ku e dini? Ku e keni? Më tregon, më trego shkresën, ku e ke? Ku është vendimi? Si ndaloni një deputet të hyjë? Hiqi duart. Hiqi duart. Hiqi duart. Do mbani përgjegjësi, për këtë do mbani përgjegjësi. Më tregoni urdhrin. Ej, mos më shty. Mos më shty. Më tregoni urdhrin. Ku e keni urdhrin? Vendim, më tregoni vendimin. Më tregoni vendimin. Vendimin. Ça urdhri po zbaton? Mos e prek me dorë se nuk të do, ai nuk me deputet. S'është kjo detyra jote, po të kërkon Si më ndaloni mua aty ku më? Ku e keni ku e keni vendimin? Ti kush ka urdhëruar ty? institucioni ti s'ke drejtë. Ku është ku është drejtori i gardës? Po ça kanë thonë vetë? Ku është? Ti punon me letra. Ku e ke letra? Ku e ke vendimin? Ku e ke urdhrin? Po me ça merresh ti më vlla? Si na Ai Është çmenduri. Është çmenduri. Duhet të futesh në kuvend me dhunë. Kemi ndruar rregulloren 60 ditë punë është ajo. Jo më ka 30 ditë ka skaduar partie. Ja ku është vendimi, në datën, në datën 22 qershor ka mbaruar afati. Hajde, ec aty. Po kush do të viçu? Ore ti do kesh urdhër për të më hequr. Hap rrugën një. Kur të vit ai prapu, hap rrugën. Po nuk është një herezi tani ty deputeti. Po hape rrugën tani. Ore ka skadu afati po ta Një vendimin, kaq. Dua fat. Ka skaduar në datën 22. Vendimin, vendimin.